Të nderuar teleshikues të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në emision e përjafshëm besimi krishter ortodox. Në këtë emision dua të trajtoj një temë që do të përpiqemi të japim përgjigje një pyetje bazike. Pse na ndodhin kaq shumë gjëra të trishtueshme në jetën tonë? Këtë bisedë dua ta filloj me një thënie të urtë të Shënil Asketit. Ai që vuan gjëra të trishtueshme, do të gëzojë dhe të gëzueshmet. Dhe kushdo që duron me durim ngjarje të trishtueshme, nuk do të privohet nga ato të gëzueshmet. Mund të themi për të gjithë se të shumë të janë shkaqet që na trazojnë shpirtin, pikëllimet që na mundojnë dhe na lëndojnë në këtë jetë. Për shembull, provat e të shkuarës, vështirësitë e tashmes dhe frikrat për të ardhmen. Disa mund të jenë të mëdha, disa mund të jenë të vogla. Për shembull, përsëri mund të themi vdekja e një njeriu të dashur, një fatkeqësi ekonomike, prisha e një martese, vizita e një sëmundje të pashërueshme. E shumë e shumë gjëra të tjera që na sjellin trishtim dhe prishje të harmonisë së jetës dhe të gëzimit të vetë jetës. Ndoshta kemi pasur përshtypjen se Perëndia për ne të krishterët ka përgatitur një plan të mrekullueshëm që ne dhe familja jonë, mbasi të kemi besuar në Krishtin, jemi pagëzuar, jemi kishëruar, do të kemi një rrugë të lehtë, prosperitet financiar, vlerësim profesional dhe social, shëndet fizik dhe mendor. Por kjo lloj përshtypje, ky lloj krishterimi, me këtë lloj mendësie është i gabuar dhe zhgënjyes, sepse vetë Zoti Jezu Krisht na ka paralajmëruar shumë qartë. Në botë do të keni shtrëngime. Nuk na thot mund ose, si thënë, ka gjasa, por do të keni shtrëngime. Dhe ai na thot edhe një fjalë tjetër, kushdo që të vi mbas meje të moj veten e tij të marr kryqin e tij, çdo ditë e të më ndjek pas. Pra, çfarë është fjala kryq? Nuk është thjesht mbajtja e një kryqi në formën gjeometrike, për të kujtuar kryqëzimin e Krishtit, por do thot mbashvuajtjen e përditshme për shkuar mbaz Zotit. Pavarësisht se na ka thonë këto fjalë për shtrëngime dhe kryqje, ai na thotë një fjalë tjetër ngushëlluese. Të gjitha fijet e flokës së kokës suaj janë të numëruara. Mos keni frikë. Pra Perëndia na ka numëruar dhe fijet e flokës së kokës sonë, që neve nuk japim fare rëndësi, por që Perëndia i jep shumë rëndësi, nuk humbasin në sytë e Perëndisë, në përkujdesin e Perëndisë, madje ai di edhe numrin e tyre. Pra, Perëndia një dhe gjërat më të vogla që na ndodhin, të cilëve ne nuk japim rëndësi. Pra, pasi Perëndia interesohet kaq shumë për gjërat më të vogla, dhe i monitoron ato, si nuk do të kujdeset Perëndia për gjithçka që ka lidhje me shëndetin ton, për gjithçka që ka lidhje me të ardhmen e fëmijëve tan, dhe të afërmve tan, për trupin dhe shpirtin ton, për rrugëtimin ton shpirtëror dhe për shpëtimin e jetës son të përjetshme. Pa tjetër, këto gjëra që janë madhore, si mund të, si them, mund të jenë, nuk mund të jenë në vëmëndjen, në shikimin dhe për kujdesin e Perëndis? Shën Porfir, Kafso Kaliviti, në thot, a dini ajo që thot shkrimi shenjë të gjitha fijet e flokës së kokës uaj janë të numëruara, është e vërtet? Kështu është, asgjë në jetën tonë nuk është e rastishme. Perëndia kujdeset e për detajet më të vogla të jetës sonë. Nuk qëndron indiferent ndaj nesh, ne nuk jemi të vetëm në botë. Ai na do shumë, na ka në mendje në çdo moment dhe na mbron. Ne duhet ta kuptojmë këtë dhe mos kemi frikë nga asgjë. Një tjetër shenjtor, Shën Mark Asketi, bën pyetje dhe jep përgjigje. Pse ndodhin gjëra të trishtueshme në jetën tonë? Lind pasi njeriu kupton vendin e tij brenda në botë. Formulohet brenda në librin e Jobit dhe psalmeve, dhe psalet nga buzët tona brenda, për shembull, në spital, në mes të varfërisë ekonomike dhe papunësisë, brenda në depresion, ku përballemi me humbjen dhe vdekjen. Mos mendo se çdo lidhje vjen tek njerëzit për shkak të mëkateve. Ekzistojnë njerëz që janë të pëlqyer nga Perëndia, por kanë edhe këta lidhje, sepse shkrimi i shenjtë thotë, po të paligjshmi do të përndiqen dhe fara e të pabesëve do të zhduket. Por thot gjithashtu, po dhe gjithë ata që rojnë me shpresëtari në Krishtin do të përndiqen, dhe këtu ka përmendur apostull Pavli në letrën e drejtuar Timotheut. Të dashur më Krishtin, mendimet e errëta na mundin dhe na shkaktojnë në thellësi të shpirtit tonë ndjesi agonie, ku ne na viziton një trishtim.
një sëmundje, një fatkesi. Ne nuk mund të japim një përgjigje të plot. Pse? Sepse nuk mund të shikojmë me sy të Perëndis. Nuk mund të kuptojmë të ardhmen si të tashme, siç e kupton Perëndia. Në jetën e tanishme nuk mund të shpjegojmë gjithçka. Nuk mund ta kuptojmë planin e Perëndis dhe si rrjedhoi të interpretojmë në mënyrë të drejtë të gjitha ato që na ndodhin në jetën tonë, sipas providencës synore, pra lejes Perëndis, dhe tani që njohurit tona janë të kufizuara, ne këto i shikojmë thjesht si të dëmshme ose të pakuptueshme ose të paqarta. Sepse neve tani shohim si një pasqyr, na thot apostulli Pavli. Pra shikojmë të ardhmen tonë dhe problematikat tona në formën e zbet. Pra ne nuk e shikojmë të gjithë të tërën ashtu si që shikon Perëndia, jo vetëm për tani, por për të ardhmen, për përjetësin. Përdorimi i logjikës njerëzore nuk është një gjendje të jap shpjegime veçanërisht kur njeriu vuan pa ditur një shkak. Për këtë arsye Shën Siluanoi na këshillon: keni mendjen në ferr dhe mosu dëshpëroni. Pra, kur ne zhytemi në dëshpërim, kur ndihemi të pafuqishëm për të reaguar ndaj sprovave, kur çdo gjurmë e këndvështrimit optimist është shkatruar, atëre vërtet shpirtin jeton në hadë, në botën e vdekjes. Ne përjetojmë gjendje transcendente të braktisjes nga Perëndia, por nuk duhet të shpërohemi edhe në këtë situatë, sepse kjo lëvizje për poshtë, drejt errësirës së jashtme, është e nevojshme për të gjithë ne, që të qëndrojmë të patundur në frymën e jetës autentike të krishterë. Këtë na e mëson Jerondi Sofron Sarov, sepse ai na thotë: nëse rrenjët e pemës nuk hyn thellë në thellësitë e tokës, aq thellë sa dhe lartësia e pemës, nuk do të mundin të ushqejnë dhe ta mbajnë pemën. Pra, sipas të njëjtës mënyrë, kjo hyrje e njeriu në avushën e errët të pësimeve, në hadin e problemeve të jetës së tashme, na bën më të fuqishëm, na jep shtys për të ngritur në majat më të larta shpirtërore. Me fjalë të tjera, siç na mëson dhe Jerond Efrem Filotheiti, dhimbja pastron shpirtin, e bën atë të përulur, të dëmshur, të mirë, dhe kështu shtrohet tereni për vizitën hyjnore. Jeta e besimtarit, rruga drejt qiellit kalon brenda në had dhe reflekton rrugën e vetë Krishtit, i cili është Perëndi i përursisë. Vetë Krishti u përul deri në vdekje dhe vdekje kryqi, dhe ai kaloi në had shpirti i tij, pastaj shpirti i tij u bashkoi me trupin e gjallë dhe u lavdërua në parajs. Shikoni çfarë thuhet, na thot Sofron Sarov: u shfaq Jesui në gjumin e oshënar Siluanoit, i kapur mbi kryq dhe i tha: nga kryqi nuk zbresin, por e zbresin. Pra, ne do qëndrojmë në kryq, duke mos e braktisur kryqin, dhe do shpresojmë derisa Perëndia na zbresin nga kryqi, ashtu siç e zbritën dhe Krishtin nga kryqi dhe e varrosën si njeri. Por ai në të tretën ditë u ngjall si Perëndi njeri duke marrë lavdi të përjetshme. Ai na bën që të kemi dhimbje, ai na shëron, godet me duart e tij dhe na shëron përsëri, për ul dhe lartëson, bë që të vdesim dhe jep jetë, zbret në hadh dhe na ngre, na thot Shën Kasian Romaku. Në hidhërimet e pavullnetshme është fshehur mëshira Perëndis, e cila kthen në pendim atë që dërgon durim dhe e shpëton nga feri i përjetshëm, thot Shën Mark Asketi. Le të mos harojmë atë që tha për Zotin: sa i dërime më ke treguar, i dërime të shumta dhe të këqija, por nuk më praktise, por më vizitove me dashuri dhe më gjallërove dhe më lartësove përsëri pasërën jesime nga thëtësia tokës ku kisharën. Dhe këtu Shën Johani Shkallës përmend psalmin 70:20, ku na tregon për vetë hidërimet dhe vuajtjet si njëri që kaloi Krishti. Pyetjet e një murgeshe pse bota vuan kaj shumë në ditën e sotme, Shën Pais Agjëriti u përgjigj kështu: nga dashuria për Perëndin. Perëndia i mirë me sprova kujdeset si atë i mirë për fëmijët e tij. Nga dashuria, nga mirësia hyjnore dhe jo nga ligësia dhe as nga kozmikja, ligjoria apo drejtësia, sepse ai pra Perëndia dëshiron që të kthehemi pranë tij. Ai lejon sprovat sepse dëshirojnë të shpëtojë krijesat e tij dhe të trashëgojnë mbretërinë qellore të tij.
që njeriu të luftoj, të mundohet dhe t'ia provime në durim e dhimbje, në mënyrë që mos t'i thot djali, si është problemi atë apo si është pëtoni pasi nuk është mundua shumë, Perëndia nuk interesohet kjo jetë, por jeta tjetër, fillimisht kujdeset për ne për botën tjetër dhe pastaj për këtë botë. Këto përgjigje thashëm pajisa gjoriti kësaj morgeshe për të na dhënë atë kuptimin e vërtet pse lejohen trishtime dhe vuajtje, sëmundje dhe fatkesi në këtë jetë edhe të të krishterët besmirë. Me të vërtet, si një jetë pendimit vazhdushëm, jeta e të krishterit është njëkohësisht dhe pjesëmarrje në Gjetsemani dhe në metamorfozë, në kryq dhe në ngjallje. Siç e ka përshkruar dhe apostulli Pavli, por si të panjohur, po të njohur mirë, por si duke vdekur, po ja tekrojmë, por si të mundur, po jo të vrarë, por si të hidhuruar, por gjithnjë të gëzuar, por si të varfër, por shumë veta i pasrojmë, por si skamës, por të gjitha i zotrojmë. Pra, shumë herë arrim deri në buzë të vdekjes, por në fund jemi të gjallë. Dashuria e Perëndis na disiplinon me sprova dhe nuk na lë të humbasim. Në sytë e njerëzve jeta jonë duket patetike, por ne jemi gjithmonë të lumtur për gjithçka. Ne konsiderohemi të varfër, por në realitet jemi të pasur, sepse jemi të mbushur me hirën e Perëndis. Jetojmë sikur mos kemi asgjë që na takon, por në fakt posedojmë gjithçka, sepse nëse Zoti është me mua, gjithçka është e imja. Mund të brengosemi, por prikëllimet nuk na pushtojnë. Nuk na arrin në një rrugë pa krye. Jemi në çdo gjë të shtrënguar, por jo të dërmuar, thot apostulli Pavli në letrën e dedikuar Korintasve. E rëndësishme nuk është që të shpjegojmë pse, por si do t'i kapërcenim të gjitha këto ngjarje të trishtueshme, si do t'i përballim me të gjitha këto mendime të errta që na rrethojnë, por si bletët rreth qeriut, si psalim dhe në kanonin e paraklisit të madh drejtuar zonjës Ylince. Si do vendosim kryqin në mënyrë të denjë, si do durojmë në mënyrë të denjë dhimbjet, një dhimbje e cila përfundimisht shëndrohet në gëzim dhe drejton në shpëtim. Dua të haroj vajtimin, të lë pamjen time të trishtuar dhe të tregojmë i gëzuar, thot i shumë vuajturi Jobi në librin e tij. Fillimisht duhet që të kuptojmë kuptimin e jetës së tashme dhe të kërkojmë arsyen se pse pikullohemi dhe i dhurohemi tani. Përgjigja se jemi të fiksuar pas gjërave të cilat janë përkohshme dhe kalimtare. Dëshirojmë progres ekonomik, bukurinë trupore, vlerësimin shoqëror, një jetë rehatshme dhe pa probleme. Por kjo dëshira jonë bazohet në një lajthitje, sepse kemi përshtypjen se gjërat e kësaj bote zgjasin përgjithmonë, ku në realitet janë procese kalimtare dhe ëndra iluzive. Kur dëshirat tona të kësaj bote pengohen, ne zhytemi në pikëllim. Përkundrazi, nëse shkëputemi nga lidhjet pasionante me të mirat materiale, atëherë do të presim edhe fillin që lidh ekzistencën tonë me pikëllimet dhe dhimbjet. Prandaj Jobi mbeti i patrazuar kur u privua nga gjithçka sepse nuk ishte lidhur me të mirat materiale, edhe pse ai humbi pasurinë, humbi shtëpinë, humbi shërbëtorët, humbi dhe fëmijët. Por ai kur nuk ra dëshpërim. Zoti tha, Zoti mori. Lavdi Zotit. Nëse shohim këtë jetë si përgatitje të përjetshme, do të kuptojmë se jemi të përkohshëm dhe kalimtar dhe nuk do të japim rëndësi gjërave të cilat i humbasim në këtë jetë, edhe kur bëhet fjalë për shëndetin, edhe kur bëhet fjalë edhe për jetën. Jemi një vizion i momentit, thoshte sipas mënyrës së tij Shën Grigor teologu. Një fluturim i zogut që humbet në lartësi. Një anije që kalon detin dhe së shpeti i zhduken gjurmët. Plur, mjegull, një ves mëngjesi, një lule që nuk arin të lulzoj dhe thahet, e till është jeta jonë. Etrit e shenjë na kanë këshilluar se duhet që të kujtojmë vdekjen në çdo moment, të jetëson sepse nuk e dim se kur do të lëmë këtë botë. Ky kujtim i vdekjes, që për disa është gjë e gabuar, por për mësimin e krishterë është i domosdoshëm, nuk mund të shqesoj njerëzit që kanë një sëmundje të pashërueshme, por dhe të gjithë ne, sepse ai e di se jeta është kalimtare dhe sëmundja po ashtu është kalimtare, dhe vdekja do t'i azhisoj të gjitha, edhe vetë dhimbjen. Dhe pa tjetër që neve duhet ta presim vdekjen, sepse vdekja vjen atje ku ne nuk e dim, dhe gjithë jeta shpirtrore, ose jeta kishtare, është
një përpjekje për të pasur një vdekje të krishter, për të shkuputur me paqe nga kjo botë e përkohshme dhe për të bashkuar me Zotin në jetën e përjetshme. Kujtimi i vdekjes i jep besimtarit krishter durim në çdo mundim që ai has, sepse ai di se nuk e ka këtu qytetin që mbetet për jetë, por kërkon atë që ka për të ardhur, pra mbretërinë e Perëndisë që do zbresi nga qielli në tokë. Dhe prandaj ai nuk ankohet për sprovat dhe padrejtinë e kësaj bote të përkohshme. Ai i cili kupton në mënyrë të drejtë misterin e vdekjes, përballet në mënyrë të drejtë me gjitha incidentet e jetës sonë. Këtë jetë do ta konsiderosi një fest, thotë Shën Grigor teologu. Nëse e shfrytëzoni siç duhet, nëse veproni si një tregtar i zgjuar dhe i matur, duhet keni një fitim të madh. Sepse në të kundërtën, gjërat e vlokëla janë të mëdha dhe gjërat kalimtare janë të përjetshme. Pra, me vite të pakta dhe kalimtare të jetës tashme, nëse jetojmë në mënyrë të përqyeshme nga Perëndia, mund të fitojmë mbretërinë e qiellit. Në këtë botë nuk kemi asnjë vend. Bota shpirtërore na pret të gjithëve. Kalimtar jemi brenda në tokë, na thot Jerond Efrem Filoteiti. Koha rrjedh dhe bashkë me të edhe momentet e bukura të saj. Shumë herë të gjitha duken si të përsosura dhe ideale, suksese profesional dhe si them një ekonomi dhe mirëqenie, një familje e bukur e diçka tjetër. Papritur, situatat vinë dhe e ndërpresin këtë lumturi. Sëmundjet në veçantë shkaktojnë një tronditë të fortë. Jeta jon tronditet së bashku me të dhe besimi ynë te Perëndia. Çdo i dërim i padëshirueshëm le të bëhet shkak për të kujtuar Perëndin dhe kur nuk do të mungojë shkaku për pendim, në thot Shën Marku i Asketit. Prandaj, nëse ne na vizitojnë të tilla gjëra, siç tham, një sëmundje ose një tjetër trishtim ose një tjetër fatkesi, nuk duhet të rrim të ankohemi për të gjetur shkakun të tjerët. Shkaku vjen tek vetja jon, tek mëkatet tona, që dhe prandaj Perëndia që ti kuptoj mëkatet tona lejon edhe këto trishtime që na vijnë, dhe na vizitojnë që ne të vim në vete, të heqim atë vizionin që kemi për veten sikur jemi të shenjtëruar, sikur tani jemi gati për të bashkuar me Perëndin, sikur tani të gjitha gjërat do të na shkojnë vaj dhe nuk na prek asgjë keq. Jo. Ky është një mendim shumë i gabuar. Dhe ky të rrezon sepse është një mendim krenar. Atëherë Perëndia lejon të vijë një ndërim i padëshirueshëm dhe kjo të sjell në vete, kjo të trondit nga themelet, kjo të bën esëll. Atëherë fillon kupton ku ke gabuar e para nga egoizmi, krenaria, dobësit, mëkatet, pasionet dhe ti, si thotë dhe Shën Mark Asketi, fillon të pendohesh, të pastrohesh, të përulesh. Nëse kemi humbur shëndetin dhe në punë të padobishme, jemi thirrur në sëmundje të përkulemi brenda vetes, të pendohemi sinqerisht dhe të lutemi me zjarr. Shën Porfir Kaliviti na mëson: mos e parëgjukoni kancerin. A e dini se sa persona ka quar në parajsë kanceri? Shën Porfiri kishte për shumë vite kancer dhe në një periudhë të gjatë e kishte mposhtur atë. Për këtë çështje thoshte, kanceri është sëmundja më e mirë. Me sëmundje të tjera mendon se do t'ja hedhësh, por me këtë sëmundje e kupton se njerëzit nuk mund të ndihmojnë dhe tashmë gjendesh i vetëm përballë Perëndisë. Kapesh pas shpresës dhe shpëton. Pra, pse shpëton kanceri? Shpëton jo thjesht nga dhimbje dhe nga vuajtjet, po shpëton sepse kultivon një mendim të përulur tek personi, i cili kupton se ai vetë nuk mund ta shërojë, mjeku nuk mund ta shërojë, njerëzit nuk mund bëjnë dot asgjë, atëre ai që mund të ketë qenë indiferent ndaj besimit, fillon kapet tek Zoti, shpreson tek Zoti, në mos të jetë shpreson për jetën e përjetshme. Përgatitet, bëhet gati se ti e di që vdekja po afron, dhe është një portë që do hapet që ti të shkosh te Zoti. Prandaj, kanceri shpëton, sepse të sjell në vete, dhe lejon Perëndia tek ata shpirtra të mirë, po që janë indiferent për jetën shpirtërore dhe lejon këtë sëmundje që, siç na thuhet dhe përsërisim, nëse ke humbur shëndetin në punë të padobishme, atëre Perëndia për të shpëtuar do të lejoj një sëmundje. Shën Diadof Fotiku thot se ata që ka një sëmundje kronike dhe të pashërushme dhe ai e duron në shtratin e dhimbjes pa u ankuar, do ta marrë Perëndia pranë tij si një martir të madh. Dhe jo vetëm ta shpëtoj,
por do ta kurorzoj, siç kurorzoj martirët, me kuror të pavyshkur. Dhimbja na zgjon që të interesojmë më shumë për pendimin, për ulësinë, në rinxhjen e besimit ton dhe dëmshurin ndaj të afërmit ton. Dhimbja fizike apo mendore na viziton për një arsye veçanërisht serioze, për të rishqyrtuar rrjedhën dhe qëllimin e jetës son kalimtare. Ky është digniteti i vërtet dhe është vërtet e trishtueshme që heqja dorë nga jeta për shkak të një sëmundje të pashërueshme, vetvrasja ose siç e quajnë të tjerë eutanazia përkthehet si një dignitet, pra dignitet për të mbrojtur jetën. Eutanazia nuk është një heqje dorë dinjitoze nga jeta, por është dëshpërim. Ne anulojmë planin personal të Perëndis për ne. Është një kurthi satanajt që na bën që ta bëjë njeriu të humbas shpëtimin e tij dhe aq më tepër për të krishterën që të humbas bashkimin me Zotin. Ashtu si na i dhan shembull edhe martirët të cilët mes vuajtjes, mes pikëllimit, ata nuk pranuan të vetvritesin, por e duruan vuajtjen dhe pikëllimin deri në fund, deri në frymarrjen e fundit, Prandaj duhet të dashur më Krishtin ta lejojmë sëmundjen të shkojë deri në fund dhe të japim frymën e fundit tek Zoti, sepse kështu pra sëmundja do ta përmbushë qëllimin e saj, të përurësisë, të ndriçimit dhe të shenjtërimit. Dhe Zoti, siç edhe dëgjuam, për ata që do durojnë deri në fund, do t'i kurorëzoj si martir. Njëre pyetën shëmpaisin për disa persona që po hasin vështirësi dhe kërkonin të vrisin veten. Shëmpaisi u përgjigj se shkaku i vetvrasjes ose dëshirës për vetvrasje është egoizmi, i cili të çon në dëshpërim. Djalli të përshpërit në vesh njerëzit, në kohë dërimi, sikur të gjitha kanë mbaruar dhe nuk mund bëj asgjë për problemin e tij. Por kjo është një gënjeshtër e madhe e djallit që nërfton me armën e pafuqishme të dëshpërimit. Dhe nëse njëri nuk mundet të bëjë asgjë, mundet Perëndia i plotfuqishëm, i cili na siguron se pa mua nuk mund bëni dot asgjë. Njëriu i kërkohet të shpresojë përshërimin e tij deri në momentin e fundit, sepse ekziston mundësia që trupi të shërohet nga smundja. Ndoshta mjekët nuk mund ta bëjnë atë, por Perëndia, siç e ka bërë gjithmonë, dhe po e bën dhe do ta bëj, patjetër që është mundësia shumë e mundshme. Do përmendim një incident që është publikuar në internet. Një emigrant grek jetonte në Amerikë, flasim në vitet 1975, u diagnostikuar me kancer në shkallën e fundit. Mjekët e siguruan që nuk kishte jetë dhe vetëm për 6 muaj. Ky njeri që jetonte në Amerikë tha po kthehem në vendin e time dhe po vdes atje në shtëpinë time në një nga ishujt e Greqisë në Ikaria. U kthye pra dhe filloi një jetë sa i kishte mbetur sipas mjekëve, por me shpresën sa i ka lënë Perëndia. Dhe shkonte, bënte jetën kishtare, shkonte në kafene, shkonte në kopshin e tij, kujdese për bimët, edhe kështu vazhdonte të jetën rutinë, por duke lënë veten në dorë Perëndisë. Por kaluan muaj, kaluan 6 muaj, kaloi viti, kaluan vite të tjera dhe shkoi te disa mjek në Athinë, dhe të cilët e vizituan dhe pan plotësisht të shëndetshëm dhe pas një gjurmë kanceri. Madje mbas 25 vjetësh, ai shkoi në Amerikë përsëri, në një moshë të madhe, por t'i thënë mjekëve që unë nuk kam vdekur, unë jetoj përsëri. Sepse, të dashur më Krishti, jeta nuk është në dorën tonë aq më tepër dhe në dorë të mjekëve, të cilët kanë një detyrë që ta ruajnë dhe ta zgjasin jetën, po jeta është në dorë të Zotit. Dhe jeta e njeriu nuk matet as me, si them, me vite, as me muaj, as me ditë, po matet me frymarrje. Deri kur ka thënë Zoti t'i japësh frymën e fundit. Prandaj duhet deri në frymën e fundit të durojmë. Në momentet e vështira të jetës sonë, ku gjërat na duken si gridhe të zymta dhe ardhmja pa shpresë, duhet mendojmë se gjithçka është në providencën hyjnore, pra është në përkujdesin e Zotit. Unë nuk e di pse jam i sëmurë, ose pse nuk jam shëruar, ose përfundimisht do të shërohem apo jo. Përparimi sëmundjes sime mund të jetë i paparashikueshëm. E kam vështirë të bëj diçka, dhe kjo pasigurim më shqetëson. Unë jam duke kërkuar përgjigje, ndoshta si Jobi, mërzitem me të gjitha këto gjëra të trishtueshme që ndodhin rreth meje. Por si Jobi e kuptoi që Perëndia kontrollon gjithçka që ndonë në jetën time dhe në mbar botën, dhe këtë duhet ta di mirë si ju dhe unë, që në të tilla situata mos dëshpërohemi
edhe ta lëm veten në providencën e orë, duke bërë gjitha përpjekjet tona për shëndetin, pra të diagnostikohemi, të kurohemi, ajsa është e mundur nga ana mjekësore, sepse dhe mjekun e ka dhënë Zoti, por jo ta bëjmë mjekun një perëndi, prandaj thuhet atje nderoj mjekun se dhe mjekun e ka dhënë Perëndia, por mirë ata që bien duart e mjekëve. Pra domethënë mirë ata që bëjnë mjekun një illu. Të dashur më Krishtin, nuk e di pse Perëndia ka lejuar që pikëllimi dhe i dërimit na vizitoj, por e dim dhe duhet ta dim që Perëndia nuk do na braktis kurr. Duhet kemi parasysh se gjithçka që takojmë në rrugën tonë, e vogël apo e madhe, është dërguar me lejen e Perëndis për të na ndihmuar në luftën tonë. Vetëm ai di se çfarë është e dobishme për ne dhe çfarë ne nevojitet në çdo situatë. Suksesi, pengesa, tundimi ose rënja. Asgjë nuk ndodh rastësisht dhe nuk përbën një dhe na përbën një mundësi të vlefshme për të mësuar prej saj. Këtë duhet ta sjellim mirë brenda vetes sonë, sepse kështu rritet besimi jon tek Zoti dhe që të kemi që ne kemi vendosur të ecim në atë besim. Duhet që me lutje të besojmë veten tonë dhe të gjithë kërkesat tona t'ia parashtojmë Perëndis, për kujdesin e tij dhe të qëndrojmë me besim, por dhe me përurësi. Ajo që duhet bëjmë të gjithë është që të gjendemi çdo minutë jetës sonë në gjendje pendimi, në mënyrë që ne të përfitojmë nga gjërat e përkohshme për t'u penduar, sepse peshku edhe nëse kapet, nëse gris rrjetën dhe nxitron drejt thellësisë së detit, kur është ende në ujë shpëtohet. Por nëse nxjerrin në breg, atëherë ai nuk mund të ndihmojë më veten. Kështu edhe ne, derisa jemi në këtë jetë, kemi marrë fuqinë dhe pushtetin nga Perëndia për të thyer të vetëm zinxhirat e dëshirave të armikut, të hedhim tej peshën e rënë të mëkateve tona, me pendim që shpëtohemi duke fituar mbretërinë e qeve. Por nëse ai dekreti i tmerrshëm vjen tek ne, nëse shpirti ndahet nga trupi dhe trupi shkon në varr, atëherë nuk mund të ndihmojmë veten tonë, siç ndodhte me peshkun të cilën e nxorën nga deti dhe e vendosën në një enë, na thoshën Efrem Siriani. Prandaj, të dashur më Krishtin, pyetjes pse na vin trishtime në këtë jetë, duhet t'i japim përgjigje që vin me lejen e Perëndis për të mirën tonë, për të kuptuar kocin e kësaj jetë të përkohshme dhe për t'u përgatitur për jetën e përshtatshme dhe për të fituar virtute dhe në fund Perëndia jo vetëm na shpëtoi shpirtin, por edhe të na shenjtëroj dhe të na lavdëroj. Vetëm kështu i japim kuptim dhe, si them, i mirëpresim vuajtjen e këtij jetë. Ndryshe, nëse nuk do të kemi këtë kuptim, atëherë fatkeqësisht neve do të ankohemi, do të rebelohemi, do të dëshpërohemi, do të mallkojmë, do bëjmë fajtorë të tjerët, madje edhe Perëndin, dhe kjo do jetë një keqje shumë e madhe, sepse jo vetëm do të vuajmë në këtë jetë, por do vuajmë edhe në përjetësi. Prandaj, letë kemi një mendim të mirë që Perëndia nuk do na braktis. Por, asë nuk duhet të krijojmë idenë e gabuar se në këtë jetë do të kalim letë. Letë kujtojmë dhe ato fjalë që thot Apostull Pavli, ata që do ecin në rrugën e Perëndis do përndiqen. Të dashur më Krishtin, mendoj që këtu ta mbyllim takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm, deri atëherë, miru pafshim.